duhet ballafaqosh me probleme, duhet ballafaqosh me sfida, dhe shteti Kosovës do duhet të ballafaqohet me sfida të tilla. Tani se si lundron anijen, e prandaj motët po jetim është pak më keq të ecësh. Natyrisht është e tillë, por ndoshta një kompromis i mundshëm. Domethënë do të ishte. Çfarë mendon? Cili mund të ishte kompromisi për zgjidhjen e kësaj situate dhe sa rrezik ka ta agravoj më keq? Kompromisi do të ishte ta zëm, të thoshte që ja, unë mund të tërhesh policinë ta zëm nga objektet komunale, nëse po mundoj ajo ato objekte nuk do t'ju lëshojnë strukturave paralele, por do të jenë aty do të qëndrojë kfori. Deri në zgjedhjet e ardhshme, të cilat do të kenë legitimitet më të madh se sa këto që ishin, ku do të nënkuptohet që do të vinë kryetarët sërb të zgjedhur në zgjedhje, domethënë me sistem të Kosovës, dhe që flamuri i Kosovës mos largohet nga këto objekte, domethënë, kjo që prezenca e kforit në to